Deklarata e kryeministrit të Kosovës Hashim Thaçi se shqiptarët e Maqedonisë përbëjnë rreth 35% të numrit të përgjithshme të popullsisë në Maqedoni ka turbuar disa qarqe mediale pranë VMRO të PMN-s. Dragan Pavlović Llatas, njëri nga gazetarët kontrovers Maqedonas me orientime të deklaruara pro-serbe anti-shqiptare, ka ironizuar deklaratën e tillë të kryeministrit kosovar, duke ia bërë të njëjtat akuza si ato të Beogradit, njofton zhurnal. Në kolumnën e së hënës, Llatas shkruan për përgjumjen e Thaçit, gjatë së cilës ai ka bërë numërimin e shqiptarëve dhe të maqedonasve në Maqedoni. Kur pas se të vërtet kishin rënë në ofsajt të thellë, Thaçi tjetër, ai i Prishtinës, u mundua të rikthente autoritetin dhe tensionet. Njeriu të cilin nuk e merr gjumi, siç duket nga ndërgjegjja e tij e papastër, për shkak të veprimeve në kohën e tij prej komandantit të UÇK-s, që nga shtëpia e verdhe këtej, dhe kështu ndër vite. Për ta marrë gjumi, Hashim Thaçi po numëron netët, po numëron Maqedonas, dhe kështu nat pas nate Thaçi pas kësh kuptuar se ne jemi më pak, ndërsa shqiptarët që kanë 35% në këtë shtet. Gjë që nuk përbën çudi, ku njeri van nga pagjumësia, fillon edhe sheh vegime, kështu ka edhe kjo punë, shkruan Llatas. Sigurisht është pagjumësia dhe traumat e pas luftës ato që kanë ndikuar në vendimin e tij për të udhëruar embargo totale të tregtisë me Maqedonisë. E mori pak gjumi e pastaj e tërhoqi pas 5 deri në 6 ditësh, gjë e cila thot se ka megjithatë shpresë për të, ironizon gazetari Maqedonas.